Mirëmbrëma miq. Siç edhe e kam paralajmëruar, sot kam një personazh tepër të veçantë. Personazh nga ata që në gjuhën moderne quhen kontravert. Poet, veprimtar politik, njëri kundrat rrymës. Kam fatin të kem sot në studio poetin, zotin Daud Gumeni. Daud, mirëmbrëma, mirëserdhe. Kënaqësi që të kam sot në studio dhe me që kam për herë të parë, dua që ta krefim komplet historinë, nga kur ke qenë 24 vjeç e deri sot. Po do ta filloj nga e sotmja. Sepse është harruar që juve keni qenë në 97-ën pjesë e triumviratit për e komitetit për shpëtimin, jo ati të Blorës. Forumit për demokraci. I forumit për demokraci bashkë me Kurt Kolën dhe Luboj. Fatos Lubonjën, mirë po Lubonja me sa duket filloj, ka filluar e ka pëlqyer prapë Berishën, ndërsa ju dhe Kurt Kola nuk keni ndryshuar në mendime. Dhe jemi në vitin 2023, kur Berisha është në ngrata dhe Partia Demokratike në kuotat më të ulta të saj. Një pyetje si ishi burgosur dhe njeri që jeni liruar kur erdhi demokracia, të vjen gjyna për situatën ku është Partia Demokratike? Tani deri tek gjuna unë nuk vete dot se unë nuk besoj njëherë që është demokratike. Ska qënë që kur u krijuar demokratike. Bile, po të flasim me bazë gjusore, mirë bënë që i thanë demokratike, se mërë, mund t'i thoshin demokrate, pas taj dhe të bëjë ato që ka bërë. Po demokratik mund të bëjshë, edhe pa qëmë, kur është e modës. Një organizëm politikë, i lindur të këto zyrat me dyrë të veshura me dy shekë që të mos dëgjohet zëri. Për mua është një gjë që duhet të kishte vdekur me kohë. Ka zgjatur shumë. Dhe ka zgjatur shumë se e ka dhe emrin të vjedhur dhe flamurin të vjedhur. Mila i që i thonë themelu si e udhëheqësi historik, a e një histori mund të hyjë si misionar i komitetit qendror, i Ramizalis, me shokë. Po jo i demokracisë. Juve, më ndoni që Sali Berisha ishte i dërguar i Ramiz Dalis? Jo i dërguar, po ka dëshmuar, i s'ka nevoj të marrësh me mund, ka dëshmuar gjithë historinet i politike, që më besnik se aji, jo me Ramizin, se Ramizit dhe mund t'ja këthente, po me shefin e Ramizit, më besnik se aji, ndaj, mënyrës e qeverisjes e në Verhojës, pa i kishë një gjithë të hapë që thoshe të roqë, diktaturat bje kokës dhe mbjullë e qeperi. Kurse tani e ha dhe duke të thënë që ne jemi demokratë, po folje, po si jemi ne. Më dhe një lëvizje që flasë udhëheqësit e saj, se ata lumë më dhejnë që besojnë vërtet si që besuan një shqiptarët se u qliruan. Ata s'kanë faj. E morën flamurin blu të Dinamos, të klubit të Ministrisë Brëndshme, e morën për flamurin demokracisë, është ku lodhet njeri u që është agresive, pa flamurin e Ministrisë Brëndshme e bënë. Për jemo i blu që e i drëkët. Blu e ka pasur Dinamos, e kam qënë tifozit Dinamos. Po siglën e ty është të mamë klubit Dinamos. Ata që e drejtuan, që e në vërtet pjestarë të klubit Dinamos, në kuptimin më të zhitë fjales, se kam fjale për futbolistën. Se futbolisim i mirë i vëndit në kohën time, për shumë, zë janë pelazgjik të një, ka qënë një dinamovit, demolar. Po. Që që s'kam gjë me ata që bënim punën, që i dilin për Zotë. Po me këta të tjere, të unë se marvesh se pse du të thuash gjëna, kur duhet kështë e ikur me kohë. Në fakt, në gjithë lindje, në ato që përëm parti, që përëm bësën komunizmin, u shpërbën me njëherë në basë mandatit parë. Brëndëve vetit 2000 u shpërbën të gjitha. Do më falje se më theja të cilësorin kontraversë që e i pare që më thua, se tjerë të thonë plotë. Kur zhjen këto gjysmë dhe më mëse dhe shohin në një gjithë time në tje, kujtë si vjen mirë, thotë që në ka me palen tjetër këj. Unë jam kontraversë në të kuptimi që më pëlqen të i themë gjëra si dialitezës me emrin që kanë. Shkam gjithë sepse tjetër që më shpundja të bëjë misionari partijës punës, punë ti, se partijë punës e bëri, është nësë që bëri. Po vjen një moment që duhet thënë fjalet e duhura për gjërat e duhura. Duhet thënë gjërat me emrin e vetë.
Nuk i kanë thënë kur me emrin e vetë, ata që kanë drejtuar PD-n. Vile kanë bërë, jo jehon në luftës klasë, apo një luftë të klasë të mirë filtë dhe brënda radhe të tyre. Kush guxon të të thoshte që ky i pari nuk ka fjetur mirë, sonde i këte nga drejtimi, pastaj e mirë dhe perupia. Ku janë ata? Se këta kanë dhe rekuizitën të qartë. Pse duhet të filloni dhe këta me 200 petrita? Dhe këta me 200 e kanë filluar. Dhe i vetëmi ndryshim që kanë sjellë në një popull të çorientuar, të trëmur nga diktatura, të uritur, e të sëmurë, me sëmundje nervore. Shikë më zirin vëndë, do zirin vëndë dhe. Po këta derze se punë zesë dhe për vete, tani në fund, kërë shohin që mbaroi ajo skenë, një duket si kur duhet të vi kejtë gjithë, përse të vi kejtë, duhet kësha mbaro më kojë. Dhe një nga rësvet, pëse së mbaron tranzicioni një, që nga tranzicioni është këtyre në epokë me vete. Se s'ka tranzicion 35 vjetë. Daud, më duke që kur ti s'ke nostalgjira për asë gjithë. Po shiko tani unë, ta thash që e kam atë cendë dhe e kam paguar, tani s'kam shpaguaj më, që jo, si dialitezës. Jo, po pse të mos i thua? Jo, të shikoj më të avancuar në mendim se nga një herë dhe unë që s'kam qenë kur me PD-n më vjen gjuna që është, po jo, logika juaj është e drejtë. Eh? Mua më vjen gjuna për ata që i shkojnë mbrapa. Se për ata s'ka si të mos vijë gjuna, që faj ka i shkredi, i ka vojtur të rjetët, është quajtur dhe armik, i ati Goxha Pushteti, i ati deli komandantit bukur që kishim, edhe tani, ku e dija i se ata që e drejtojnë janë më besnikët që kalën në tavën politikë e tjetër. Më mirë thua e troqë. Po e vlezër, u bë që u bë me ato gjëmë në parë. Ske pse thua jemi të gjithë fajtorë e të gjithë përgjegjës. Të gjithë të përndjekur e të gjithë sekretar partia nuk kanë qenë drejtarë. Se ca hangrun edhe burgun. Lëma, nuk e kam fjallën. Jo, me dhe, ka dhe ekstreme, ca sekretar partia, ca bënë edhe burgë. Ta thash dhe kur bisedonim në rrugës, unë e kam dhe shkruar në një nga do libra dhe mija, ja kushtoj nënës dhe motës time që bënë dhe burgjit dhe mija. Unë nuk të unë mdo që kam bërë burgë. Se kur nuk shliron do të asveten, a i tjetër të një kujti mburët që bërë burgë. Po vetëm dhe atë tjetër në kam që nuk më shtiu njeri si atë pristin e gazmores mua që rrinë të buzdetit të ti. Në ato dhoga ti bënit ju kur ishi të ri sulaco, para se të hideshit nuj, rrinë të dhe i prist, po i kishtë gjitha të, Petra Hile, Kamila, që të gjitha. Edhe një thëmi i pëmbytej. Ti e din të gjitha njështë. Jo, se din, shtë kam të gjitha. Po mbytë, mbytë, një nga të horët, shtiu pristin. Po priti që në regu, din dhe not. E shptoj, fëmijën e nëzori për jashtë, edhe po kërkon të atjet e dhoga të gjendë të atë që e shtiu. Kullon të uj. I tha, urat, i tha njëri, edhe një si puna jua, i gazetën e i. Duke shqie e njëri, i tha që i shërben përëndis, i tha, ka arritur të bërështë, edhe i shënjë, i tha, me gjithë të shë o futen uj, i tha. I e i hutuar, i tha, se të dha zoti mundësin të afroheshe me atë gjestë të bukur, i tha, që kërkon? Ti do ikë, që i thotë me gjërësysh, e thotë, pëse i thotë? Tha, këtë dërzi u luajti nga që e bëri një të mirë. Unë po kërkoj atë bataksimin që më shtiu, e thotë, se s'kisha nërmën të hitë shumë. Mua s'më shtiu njeri si pristin. Me ato mund që kisha, se nuk them që kisha unë të drejtë në absolut, asë kam astani që jam të lozi. Po unë e quaj që s'mund të shkoj një gjoj që thotë tjetëri, diktatura e proletariatit është diktatura, është demokracia me kulluar e botës. Ka një kontradiksion brënda. Jo, vetëm kontradiksion, pa i duke sikur gënjen dhe vete, në ty, jo, mua ta që kanë në vete. Qysh edhe diktaturë dhe demokraci. Dhe ne me këtë kontradiktë, në terminis, si thonë jo, modern, pa pajtu shmëri në vetë kuptim në fjales, e si më kova. Se i thonë, i djatë, më tha një nga këta kolegët tua, në qikë më i rjaj, e më i shkurtës. Më tha, po, ti tha, thua tha që e djata nuk e gjiston. Tha, që se gjiston, tha, ne kemi një gjysmë në politikës të djatë. Qile djatë? Ke parë në një të djatë, ti thash, në kontinentin tonë të pak, në vënde përparuar. Që ti bjerë të avolinës me grusht, ti thash, një marinar të kërështatit.
ata vërtet kanë dhe gjërat e egrë në të punë, nuk ulerasin. Ke parë të djathtë që me 20 mikrofona për para të ulerasin, sigur është nga malin në malin. A i dhe thotë që dojë për i djathtë sështë, ku e gjithë të djathtën të dhe? Ne kemi dytë majna, dhe fatkejsia jonë, për mua, me a i sa kupta jonë, në politikë, se unë kam qenë viktime politikës, jo politikua, se shtë thonë këta që i futin lista, dalin atje dhe interviste parë, ne politikanët të dhejë. Unë nuk e marvesh e di fjallën politikanë, se shtë thotë të jepë jo. Me gjitha të thotë jemi ne më politikanë, unë se marë për si për atë punë. Me gjitha të... Kur vjen puna për ti thonë gjërat shqipë me popullin tonë po thua, jo. Daut, ti e për të djathën, ti vetë, si formim. Shiko, tek ne, Shqipëria është e majtë e gjitha. Po fatkejësia jonë është që është e majtë e smurë. Realisht e kemi dy të majtë, se atë të deshët e të. Një majtë staliniste që ka vajtu në Varezët dhe Djatës. Edhe kanë drejtë të bërtasin e ta pra, dhe kanë dhe gjetur në krye një njëri që ullëret dhe në bisedë në zakonshme. Se kanë vajtu në tokë të dzanën e ta, kanë vajtu në Varezët tjerve. Do bërtasin që të mire të vesh që është i djatë taj. Kurse këta që kanë në një në goritës e tyre, le të ketë, goritës e vetëm, miza dhe, po hardhut, sa gjerë për një qatë duar, ata samë kohën se i din, janë të nësuar me ato insekte, e me ato maluka. Po nuk po kërkon asë njëra të shëndosh e të realistë. Edhe kur delin një ose dy veta që bëjnë një përpjekje për t'i dhe një frymë, ma afër Evropës, që të diskutojnë në parti i lirë shumë vërë, ti thotë pritore, ti vërtet je i pari këtu, se ke arru me vota tona, se ke marru me pushkë. Po do në dëgjosh dhe neqë. Kush gudzonë e të të flasë? Në asë njerë një kra, se nuk ka ikur së mundi akoma. I pari që do të ndojë, të thotë që jemi të smurë si të majtë, hajtë bëhemi të majtë evropian, të pranushëm, të do bishëm për vëndin e për vetën tonë, i ikë nga grupim. Okej. Si e shikon të ardhme në së djathës shqiptare ti? E shikon të shpërbër, federat? Nuk e di se me këtë skenë të ngritur, me këtë teatr absurd që është luajtur në politikën shqiptare, unë nuk shoh të shëndosh e ta se majta, jo me djata, se djata jonë ka qenë qërqafë që pa ardhur e komandanti në 24 me kapelë me atër uniformën fashiste të Labinotit. Pa ardhur e i e djata që qërqafë. Se kemi pasë një udheqës një ndaj nga qarë ku jenë. A i që nacionalisti shkreti dhe me a i sa mund të bënd të këto mbledhjet me nacionalisti, që të shpëtojmë se nuk o dalim dhe të në këture që në kanë rarë. Ki ishte rritur me gjithë të mirët e mund shme një djallë dhe një vajzë. Në moshë, për smarjet. Vinë e përgjoni mbledhjet që bënd të i ati poshtë, e përsta ju bënd kuadrë të partijës komuniste. Të një unë shtem që të mësë bëshin komunistë, shë drejtë të tyre. Po jo të përgjosh babajnë, se përsta i s'ka siguria sa e që të futin partin komunistë. Këtë që e djata jonë, dhe shë. Gjysma e atyre që shajnë mitat frashën sot, më shokë. Harrojnë që mitatin e prunë ata që s'kishin emër për të marrë një farë emëri, grupi nacionalistë. Nuk vajti mitatin për pushtetë, se po të kje për pushtetë, kishë pasu korë për pushtetë. Me gjithë zulumet e tyre, ata që i shërbyen dhe kundështarit tyre, i ahodhën me tatit. Më duket, ja pas kemë vushur ti mundje në Diram që të... Ja, ja. Diraman njerë është shumë i gjatë për të digjuar mua. Është më i gjatë së ty? Më i gjatë. është shumë lartë për të digjuar mua, ku ka kokra i bje breshe, ku të gjatë mua. Po që... Ka vërë dhe ca gjëra që mund të thua është mirë bërë që vajtë atje, se po të më digjot dhe mua i që mirë publicistik. Shkruat dhe mirë, e do Shqipër, e do vëndin. Për këto gjëra për mua mjaftonin. A i dëshi dhe pushtet punë e timës. Si e vlerëson e Diramën, ca thonë që është karjerist, të tjerë thonë që e bënë sepse ka ego në smurë, do të danë bitë të tjerët, pra është njeri egoist, delë. Jo një politikan misionar, përsa i vetë thot që është politikan misionar. Tani të misionari nuk e di të themu në të punë, se do shumë gjëra për të qënë misionar.
Edhe kuptohet më vonë, në fakt. A jemi, a ke qenë misionar asaj? Po që nga ata që qarkullojnë, ai është më i pranueshëm, më i dobishëm, nuk e diskutoj atë, po se ata janë ngrën aq shumë me shoqët. Sa kur ndizej keq grindja midis tyre, edhe për dashnore, jo vetëm për thela. Va i vini këtyre tjere dhe të thoshin, kemi fituar në mënyrë historike, ja kështë dhe në ta. Se nuk, nuk ka aqë barë populli sa që kujtojnë ata aqë. Kanë privilegjet e pushtetit edhe harrojnë se nga kanë ardhur. Unë nuk, nuk e konceptoj do të bile me një mikë tim që është me i manxu se unë. Gjufi, li themë ditë, pre kini ardhur të gjithë me valigja druri, ola. Hiqë juaj që kini qënë, i thash, pas ushtarakve, babalar. Po të tjerët kanë ardhur valigje druri këtu dhe kanë studiuar me parat e kooperativistëve të uritur. Si su kujtua njerit, thotë më po, si jetojnë sot ata kooperativistë të djeshëm që marë si mua në mua dhe ja shtetit. Edhe në vënd përgjigjes më thonë tim bete armik. Po pritë Allah, se unë s'po të flasë si armik. 97, mbas 97, do më thënë ju, në 97 ishit triumvirati që në një farë mënyre qetësuat gjakrat, por mendoj që parë me syne më pastajim, hoqët edhe një personaj që quaj Djath, si Berisha, i zhveshët, le të themi, atë veshjen e ti si të Djath, dhe dollët tre të burgosur politik, të pa njollë në historinë tuaj të burgut, që thatë, ky nuk bën për këtë punë, ky është ide, ky duhet të iki, sepse ky ka bllokuar vendin dhe po e çon vendin në luftë civile. Çka kujton nga kjo 97 natë? Tani 97-ën i kanë thënë të gjithë një cilësor që unë se pranoj dot. Viti mbrapsht që na prishi demokracinë, që na prishi. Unë si daut, si burgos. Se tani këta studiosit e universitetet botës thonë, për ndonjem shumë se 7 vjetë, pa u lidhur me lëndën për cilën ke mëruar dhe të lartë, se ke ma diplon. Jo më unë që ndonja gjusë me jetës në burgë, unë profesion e kam i burgosër, kështu që edhe kur flasë qapras që, më të pak të ndo më thua shqie kontraversë. Ne të shtata që e vërtet një fatkejsi komtare, se në një kohë që të gjithë shpresonin që ne po ecim drejt Evropës, ne jam bathëm me të katra drejt Azisit ashtu. Ne që bëmë, të i thua dhe triumvirata, i lafi mafë, ne ishim, emrin kishim të mirë që e një forum për demokraci, dhe ftesat e para u a bëmë partive në pushtet. Pastaj opozitës. Ne hymë me mendimin që në basë që nga të gjojnë fjallën që atë kartë morale që kemi të avëm shërbim të vëndit. Juve i dhatë edhe një loj kartë morale pësë, së për të treguar që s'janë ata komunistës të teritalit. Dhe mështë ata kënë opozit. Dhe nashkoja pës nashkoj të digja i vëndi më pak, ajo diskutohet në ata që mere me statistika. Po mua vjen mirë që kudo që vija me i rangallë të shoqatës, se këta të mëngjëri që thua ati. Vini me bensat të zinja, va, dhe bensat të mirë kishë. Shumica atyre bënin si kur që e në kunder pjesës tjetër. Për hirë të vjedhe së zjedheve që mëri. E jo vetëm më bodi zjedhe. E tani thot, ne kemi vetëm përgjërim për zjedhe të lira, pra ne kemi mirë për ti. Jemi popullu i marë artistik i botës për më fërë. Edhe i vend pas ti të gjitha ta dërzes që kanë nga një halë. Sa e kanë të rëndë, sa e kanë të vogël, po si do, ku pa halë nuk janë ta që thonë, kjo është gjëri. Po përdo, se aji ka marë në kra arkat, me polici e me shërbim sekret. Arriti në kukës një dërzi që që aji sinqerta i shkreti, malësorë si puna ime, po me i gjatësë. Edhe raportoj që këtu kanë dalë 120% për pëdëndë. Se ku i gjetë 20% tjetëra e nuk e bënde në mërim një shkërë. Ka mori nga hasim, në zikur. Edhe i thanë, mblidi prapë edhe bënë se nuk ka 20%. Ta nuk im letë mohë, ta hiknat edhe mua kam ka dalë 120%. Tani, këj që bënë këto gjëra, me urë dhe personal, thotë tani unë shiki nga politika pa u saktësuar mirë votë e lirëtën.
pa dashur të të bëj për të qeshur, ai nuk është aq i budallas sa shiqet. Jo. As i marr sa shiqet. Jo. Po bën të marrin që të trom kushrit. Që prisin se ore budallaj, kamaradën un tani. Vardiel shoi një të bukur shumë se ai kur nxehet ose kur ka të gjitha pushtetet, flet marrëzira. Se duket velet. Edhe dje tha, e dirama, do të paguash këtë shkelje, këtë pabesi që i ke bërë pluralizmit. E dishtë në kuptan e ime të? Që ne e kishim tetë ti, tetë unë, që patë ti të një, që mërë edhe të tretë. Ky është mesazh. Po ai është mesazh, kujt ja thot atë? Ja thot edhe Ramsa, po në që ti e di që tetë, po mërëve tetë do vijun, ku vetë? Dhe kur jem puna këtu, pasta kjo s'është më politikë, dhe është teatrë. Dhe kanë të drejtë ata aktorët që thonë, po deri sa bëjnë teatrë këta, edhe kanë më sukses, nuk ja futim dhe ne politikës. Po i dhe ata politikë, pasta. Trazohen gjërat në mënyrë të tillë, që duket sikur fjalori nuk është shqip. Sistemi, unë bravo i qoftë, që thotë, unë jam ai që kam qenë edhe mbaroj puna, dhe është e drejtë e tij, tjetaj. Po pa dëmtuar tjerë, se bodh 50 vjetë, kishim ato që... Sa herë shifte nëndra, i djali gjullos, si kur e zinte gripi, vinte për para, atë shti zinte syrë. Kur i binte sheqeri, e kishte zakonisht dhe, kur i binte sheqeri... Po ne, se, kishte... Shpallet me i grupër miso. Po ne s'kemi luaj, drunaj. Se nuk është puna se ka faj njëri të këne. Asaj, as ata kjerdën pas ti, as këta misionartë të ti. Kështë puna se tek që njeri mund të bëjë që do kjefi. Êshtë tereni t'ilë që njëti në të punë. Në pëlqenë edhe daut kjo njerëzit e fort, diktatura, prisi, dhuna? Jo, ne si popull këngët më të bukur e dhësur i kemi me ata që kanë shkelu ligjet. Sepse shteti nuk ka qenë kur me qëndër në troje shqiptare. Deri në 2010. Ka qenë në Stambol, o në Romë. O në Moskë, ku të duash ashti. Dhe kemi rrërë si popull shtetinë. Këngët tona më të bukura të trimërisë janë për hajdutët që jetonin me të vjedhur. Tani qysh që në kemi i miri yn ti kur jeton me të vjedhur. Hidhe nga një qeska ta të shkretët. Tek një vajzje time që s'kishte me së të martohaj. Sa njerës që janë. Po si që ngopur mirë për vetë. Dhe s'kemi si ta besojmë shtetin e se dhe njerëzit tanë më tafë kanë bërë për kopijin politikë dhe kanë lënë emër. Duke i shërbyer perandorisë atje që shteti. Në qëndë, ne se kemi pasur shtetin kur. Për pasoj dhe ata që kanë komanduar shtetin shqiptar, me përjashtim të dy burrave që e kanë dashur këtë vend, edhe se deshën për pushtet. Asa i plaku i vlorës. Dhe asa i tjetëri që edhe Skënderbega se të ditëve tona, i thona, i dështojnë politikë, po pëse mërë dështojnë, i thash njerit, se nuk rahu njerit, dështojnë, a i pruri dede Harvardit këtu, dhe në qovë se filloj një ere ngrotë, si era gjethes në pranverë, për të hequr dorë nga hoduti feudal, filloj nga i që ligjeron të si a i as njeri, me i dede Harvardit, shtë keqë e kemë atë, jo, po në e posë në rahë nuk e vërë mirë. Kështë që është si puna e ati... Ke lafin për... Për Noli. Noli dhe Ismail Qemali, vetëm ata kanë dashur këtë vënd. Të tjerët që jenë brigadier për shtetim. Se nuk duhet mua se ka shumë që justifikojnë njerin, pas taj vinë justifikojnë tjetërin, derin ditë tonë. Justifikojnë pasin tonë. Se nuk justifikojnë tjetërin kër vjenë për shtetë me një marveshje, me 24 pika, me atë që të ka marë 34 teritorit. Se lidhe mërveshje me ishë i Figi, po deshe. Po jo me atë që të ka sakatuar, trojët të mëtare. Ne edhe atë duham të justifikojmë. Bile me që të rrihë të mirë gjandari në Fallaka, dhe me e bëri shtetë. Të keshë këtë koncept për shtetin, dhe me thëmë, s'ta ka faj njeri, pasaj që ata që rrahin më mirë, edhe që bëjnë më shumë zullume, ti thua, kjo është i Zotit. Ma ka thënë njerë një bisedë private që i duham ne u dheqë të gjatë. E nëjë se atë ja thash një tjetëri atëre që kërkon të një 5 veqarë tjetëra i tërzimi. Thashtë gjo, do tri karakteristika që të si ketë tri e tërzimi. Duhet të jesh musliman. Ti e mërë musliman e ke, pa mërësi se komunist. Komunist unë të apërrimë, komunist i e tërzimi. Ketë tësës, ketë e kërës.
e duam të gjatë, i gjatë jeti. Pas plëcon kushtin themelor, se s'ke lojtër mën që akonë të tjetë. Ne duam dhe të lojtër mën që në qikë. Gjë të flasë, që vjetë nga akonë të. Daut, 97-ën, unë e shikoj si një këthim mbrapa, shpesh herë, do më thënë njerëzit e harrojnë që është kjo klasë politike, Berisha kryesori që ka qenë 97-ën, dhe harrojmë një fakt, në 97-ën u mblodh brenda NATO-s këshilli sigurimi të OKB-s për të përcaktuar misionin në Alba, sepse ra shteti ishte një gjë e pandodhur në mes të Europës në shekullin e 20, në fund të shekullit të 20. Dhe shteti shqiptar u shpërbë praktikisht, nuk kishte ushtri, polici, gjithçka, mbeti vetëm bulevardi Tiranës që komandoi nga izatagjia me shok dhe me ke ruani. Ne atë ruani një band, pra shteti si shtet, si institucion kishte rënë. Ndërkohë në 2023-in është një njeri i cili kërkon prapë, njeri u që e qoj shtetin në Aderexhe. Dhe ka rrezik ta marr, sepse unë shikoj, për shembull, kam gazetarë të mi që janë 22 vjeçar, 23 vjeçar. Dhe i them, më shkruaj diçka për 97-ën, nuk e din se çfarë është 97-a. Ka rrezik ky njeri të rikthehet prapë? Shikoj tani. Gjithmonë duke u nisur nga kjo që po flasim, edhe nga ana psikologjike dhe sociologjike. Edhe nga miqtë e kam marr ato tabelën si i mbrapsht. 97-a, ajo që e rezultati i shumë forcave. Unë kam bërë aqë fizikë, sa të kuptoj që kur ka shumë forca në fush, rezultantja është ajo që dominon. Ata që kanë bërë që kanë dashur me teritorë shqiptare, kanë pasë një kujdes të madhë. Kujdesin që ka hajduti për të ruajtur gjenë e vidhë. Që ai që quajmë ne shtetë shqiptarë, të mezi mbahet në këmbë që sa po t'i fry një erë të birë. Dhe në edhe shtata nuk qe vetëm një marzi, si shtonë, qe marzi hiqë. Donin të mbyllin luftën në Kosovë ata që i fry në zjarët në edhe shtatës. Donin të thoshin që doni dy shtetër shqiptare ju, ja ku e kini ato që ka në 100 vjetë, edhe ra, së mbahet në këmbë. Do kryoni dhe një tjetër këtu që të viri dy herë me trupa dhe ja rritën. Nuk qenë ata dominantë, kuptare, duar të qenë tonë, ose dorësisit. Po shtytë si vjerë dhe nga ndaj. Dhe unë nuk e kuptoj pse i bjerë me qafë popullë, që thonë në qëmëndë popullë, popullë nuk u qëmëndë i shkëtë. Po kishardë nga i diktaturë, e ta shqyqyrë tani mund të flasim. Lëshuan dhe broçkullë, po dollën dhe ca horra. Po s'do në horat vetë mërbur, se nuk u qmonë dhe ata adjem të rinjë që janë. Ata që janë kohen për shumë nga dzani, kishin 4 dzana për arse të vinte dzani nga Greqia, edhe nuk ndjeshin. Tani i kanë mështjelë gjitha dhe. Dhe i thash njëherë njërit nga këta, që thonë jemi të mëngjër, një së mundje kanë në dy kratë. Ore, i thash këta, unë kur vjem, lorë me të rakacilin shëqatëse, me kur të kolin i thash. Ne në aprisin e brohorima, po ne nuk të gjenim do, ty i thash se strehohesh, se do më vrasë Salijevë. Pësa të vrisë Salijevë, ti nga partijë Salijevë, vjen i thash. Po tje për të vrarë, nuk kishë qasë unë partijë, fa. Qa të bëjmë, thash? Po ty mos mu ka përdisë, mua i thash si feld marshal Gjerman, se që pa ka e kruar të rjetën. Atyre djenve që të ndimuan, i thash që të strehonë në atyre, njërë dojtë jenë qikë mirë njësë, nuk them që janë për të bërë krushtë. Po ju e që ka ndimuar, se mua s'kishin që të ndimuan, njëse rrugve isha, i thash. Atyre jepën i pashaport të tikër, i thash. Mas e gjojnë atë punë e veprimtarisë të tyre në një vënd tjetër, më të zhvilluar se i. Po i vakinja të bërqë. O, u thana që mënde me blorën të. Vlora është atje ku ka lerë shteti, dhe është nuk fritet kështu. Në për këta kur hanë mirë, harrojnë pëstaj. Se hanë vetëm këtej, këtej nuk hanë dhja si duket. Njeri u ka nevojt hajde nga koka, e vetëm nga shtoma. Edhe bëjnë atë gjë bëmë pëstaj. U bëmë të gjitha palet kundër popullit. Dollën dhe ata dërzest që thanë do marim pushtetin, e morën pushtetin, po pushtetin mua dhe nga taqë. Morën pushkët,
să mor vet. Nuk bën jo pra ta. Siç kanë bër gjithë, nuk se e bën vet më ta. Po. Kur traton popullin tënd, nuk ka si të dhem punët mbar. Dhe këte kanë bërë të dyja, këto gjusë pa të vëmës, se ka bërë edhe mjera. Se, i thash dikur një, i thunë me atë tërst lëkun që kam në gjuhë. Se, e duha shumë gjuhën time, ja përgjë. Re, i thash, këto dispozitat kushtetuse, që ai tjetëri i përdori për të bërë mretë. Ti ke kohë, i thash, për t'i përdorë, për të prurë atë që keni pushtet, ta bësh shtet, ta bësh në shina. Po kur të vijë kushtetuta, po lejo kur kushtetuta. Se vjen puna pasaj, do të thonë nesër, ta më të më nëqërisë se unë. Ty e dhe shokëve të të gjithëve. Se unë jam për ziza televizorit, por nuk më bëni dhe të siha nuk muajtë. Se jam talon me siha nuk më dhe kur isham për rellën. Po që të bëjmë, dhe? Si që të bëjmë, dhe? Në qofë se ti e shej që janë bërë krime, dhe autorët e krimeve të tundën, po ti si që përdorën ata, për të shtërmëruar dhe atë kapsë, po shtetë që i thoshtë që shtetë, ti përdore për të shpurën shtetin vënd. Se e ke për detyrma, nuk e bënë për bëmirësi. Atere në qofë se nuk e bënë, i thesh. A i që bënë se hirë krimeve, edhe thotë sa tjeta jo palë, unë jam i palë vizëshëm, se ata janë të ngarkuar me krime, po bërë se hirë krime, je pjesë marës në krimit. Pra ndaj them që shumë nga të dy palët, janë ajtë ngarkuar me zulume, sa thonë shqyrë të mos prishet kjo rjeti që në kalën të rëzhvim, a i buri me zëgruaje. E da kanë se shprishu. Të flasim një qikë nga të buri me zëburi tani. Ke qenë i burgosur, le temi, gjysmën e kohës që ishte komunizmi. Dhe me gjitha të ka një loj rinjallje të nostalgjis për atë sistem dhe për Enver Hoxhën. Dikush i qanë mjekësin, dikush i qanë rendin, dikush i qanë arsimin. Dikush nga smojt dhe nga krenaria kombëtare, kemi pasur një ushtri të fort, me gjitha ushtria në vitet 90, ishte e gjitha për skrap, me thënë të drejtë, me handikapët, pak me sa e kam ndjekur unë. Dhe duhet të pyes ty si njeri që e ka kaluar në burg, por fatmirësisht ke ruajtur logjikën e ftohtë në gjykimin e të shkuarës dhe dje përpjekur të ndash nga pasioni. Mos ndoshta e meritoni më të regjim, Daut? Pas mund të qëndroj asnjë regjim pa merituar. Ndash ai qeri pas ti. Se kush është ai që nuk gëzon kur populli i tij, kur digjet bota në luftë, nuk ngrihet të shlirohet. Bravo i qoftë. Po ti kur u përcëllove në borë ca vite, mbaj edhe 5 edhe 10 vjetë, po pas a i thua e vlezër, tani, e talagania ime është kalbur. Se fotografie më shka mori a i që i thoshin kretrim drejta haj, ata që në trim a ikën, të pak të respektoj gjakun e atyre. Se u vranë ata duke besuar një gjëtë bukur. Do shpirojnë vëndën edhe, do hamë me lukë floriri. Por nuk u vranë që ti dhe lukë në drurit të othuesh për koke, sa herë shojnë ndër ata që të zëgripi ti. Dhe fakti që ne e thoshim ura dhe kur vriste njerës të pafajsh maj. Unë përflasë si fetar tani, si pas te. Dikur paguën ato zullume, se kanë vdekur pa vëndëvare njerës dhe ta më të mirë në përbot, si që kanë vdekur dhe ata që luftuat në shkretët. Ishim njerë në një takim për historik të fshatrave diku. E me këtë të bërim me arsimtarët e me mjekët, ata që janë intelektual të zonës, shtasë gjithin se unë fshatar kam betur dhe fshatrave punoha. Edhe ishim në një zyrë lokaliteti, si të është në dherë. U ngritë një dërëzi nga gëzimi që futur në parti, nga kandidat që bërë antarë, e unë e kisha arsimtarë. Dhe që arsimtarë me i dobët jo sepse që bërë komunistë, se kishtë komunistë që ngozhë arsimtarë. Edhe tha, unë do marë tha, të tha që shoku drejtorë, se isha drejtorë. Unë i thash, pas 24, se ndje vetën të paftë, thash. Se kësha halë se më shkiste një me shkrim atje edhe ajo që lutje për të burgosë, përstaj. Para 24, thash,
e marru. Është ky shoku tash e kemi të organizuar. Shoku i organizuar lëshoi një mufk. Po i pranishëm që një oficer i shkreti. Atë kishin gjerë në pension se kishë pasu plak shumë në luft. I smurë, spital në spital, tani, i këtë një hapë pension. Po kështë e buri drejtë. E tha, unë do përshkruaj, tha, se si vini partizanët tanë tri, më tha, Gjermanët, për para si lopët, tha, se. Më drejtën, këtë më thonë tri, se s'më mandë, ma, së të frisë ati është. Po të thëshë ati që me dojë onë për këtë, po s'taj, s'ke pritur, në e te, ajo, gjërët e shtatë. E pash njërë këtë më në zidurajo, jo, djali tha, sa vjeqë e ti, dhe aji që e një, dy vjetë mi masë unë, do me thëmë, prapë në djepë kështë në kodë lusë. Po ke parë një jermanë me sërti, dhe, ja kam parë, dhe, ke parë në për filma, dhe. Unë s'kam që në trimi të rëbuar, dhe. Kam ca plakë, dhe, po ato mazë më kanë zënë, dhe, duke vrapuar. Jermanët si lopët, dhe, nuk i kanë dhënë asë shtritë e më dha, jo ne, dhe, që punë që të shishin. Jo se s'kemi vrarë, se plume i zu dhe Gjermanë. Po mos e thua i ma ata, i tha se natur pranë si fshatë. Kur e thotë dhe aji që ka qënë në luftë, një gjithë drejtë, ti shke që është tërmëronë, shke që në luftë farë. Dhe ne besoj më shumë këtë që ditë gjej, se sa ato i thotë vërtetën. Të thua është vërtetën, shëndet nuk është dobësi, ne marim për dobësi atë punë. A ish hajvan të ne, e i thot në gjitha troqë, Allah, thuat në gjitha troqë. E kanë thënë e për mua që të lësë kështu. I mirë që sa të duash. Po i si bjetë, shkomit me kokë. Po kur të zë ujën, shkomit do t'i bjesh, unë me se të mundësh me kokë, me thojnë, me dërë. Ke që 23 vjetë shku i resh rëndit me kokë, që patë? Unë nga pasu një baba të mirë që me kisha dhe baba dhe shokë. Dhe nuk maj mëndëm këtë folur keqë për kundështarë të ti. Nuk mendime se a i fshatarë që nuk... E më pëlqente ajo. Dhe kur më ra në dorë gjëra që... që janë të mirë t'i ledzoj kushdo, për shumë. Pasha të peshkopin e Canterburyt të të. Të tha... Let me see for myself. Kur po hitin kokën aji... Ndërziu, anëgjargjiu, e vuri ato satërin keqë këtu. Përita i tha se kam fajnu se kam mjekër i tha. Edhe, mori, peshkofi mori. I pyetër një ditë i rësi, i thamë, po që i pari fjesaj. Si e quani të drejtën ju, thamë. Po e drejta ta është një koncept i domosdoshëm ta, edhe kur se kuptoj mirë, duhet të dhëm ato mekanizmat që bazohet dhe drejta ta që të mos ham njëri tjetër. Po me që më pyet, tha kështu, si e konceptoj unë, prelat. Unë babaj kam dhe mik dhe shok, se kjo më kujtoj. E kam dhe baba dhe shok. Po një dit, që të digjoj të pa u vendë, që ofë të largë, që grindit me babaj në tim, që e kam dhe babë dhe shokët. Dhe për atë qështje për cilën grindin, ka të drejt djallë, tha. Do të them, baba dhe më falisht, ta të dua shumë, tha. Pa këtu e ke futur kotë, tha, se për këtë ka të drejt aji, pa u dhe, tha, që po më fut në kishë mua, duhet të vrasë vetë. Këj koncept është i shëndetëshëm. Dhe nuk i bën keq as ati që i duket si kur ti se do. Unë se qasur rejtjen për njeri unë, se më duket banalitetë. Urrejtjen për atë të keqe që me nënë ose që bënë tjetër, po këtë drejtë të keqe. Sa nuk i vëferën vetë më ti, i vëferën tjetë. Po i urrejtje për njeri unë. Ne shumica kemi urrejtje për njeri unë. Dhe dhe thua është pse u futën në burkë. Si të mos hyja në burkën kur i vinin tatimet e dy tatimet i si kur që milionera. Duke shirë grurin më lëmë, a, i shkredi në zi, e që të bëndë, se vindë të tatimi i dytë, sa këshim paguar të tatimi në parë? Unë isha skulliqë, thaj. Edhe më dhinë të shpirti, kur në zi, hejmë shumë i matë. Sa i qenë që i kësë merë, po jo fare kështu, ma da kushrite kazani. Edhe jam ishte këngës me vete.
O të qeja në smokthinë, më marshakë në Allah. Që drejq ma pofti si qazim në do biqin e panigja, që një këngë e malë. Unë nuk e kuptoja gjitha. Kur rrita pasaj dhe e pyesja për sa gjëra dhe mora veshja i si kishë bërë këtë njeri. Me gjitha të shdo gjë që bëj, këtë që kishë bërë aji. Dhe e pësoha unë pasaj. Edhe kur lëshoja, unë nuk them që isha irën nga qjeli dhe në burë. Për shumë kur vinte puna për të bërë humore me një të, e thash një herë në të kishë dalë gjizë në dyqanin e Noj. Noj që na ipte atje të muri jashtëm, i oborit që e një sportele dhe dyqanin që nga mbrapë. Njitër me zyrën që përgjën të gjitha dhomat që dyqanit. Të dyja palet që e të konsumit. Ata konsumonin përgjimet, ne konsumonim atë normën që kishë. Kishë ardhë gjizë, për gjizë a që e lënë strategike, dhe që e shtërëmorë, keqë, punë ekonomisë, kërë prishë dhe me kine. Edhe, më thashë unë, nesë dy zëvëndës ministra dronë që me kemi në Burrell. Nga më rështë i thashë, nga ta gjizë më ordinerë që do në esa për ditë. Ka dalë gjizë në dyqanë, i thashë në Tiranë nuk ka. Po këtu dhe nxjerim për thënë që armit shajnë kocën e kemi dhe gjizë. Edhe bëje birutës për tila. Po jo të gjitha gjëra ti ka thënë mustekja. Edhe këta pushtetarë dhe sot shumë gjithë i bje shkurë. Nuk e kanë fajet të gjitha ta që thonë sa gjera që së të pëlqenjë. Njeri u mund shikoj dhe nga vetë janë njerë. O ti njeri u me mëndë, thonë ndë e nga malit e mija. Si shtë të dhëmë, ashtu më dhëmë. Provoje në shtatin tëndë. Këta skujtojnë ta provoje njerë për vetë. Daut, je penduar për veprimet që ke bërë në jetë? Shiko, unë nuk jam aq... Po sidomos, për faktin, a mund ta kishe shmangur burgun? Jo, burgun se shmangja, se më bënd qartë ata dorbutet kur më futën brënda. Dhe është në vure ferë, dhe ne do të bërim një arrestim në gjimnazin të rreshtuar. Se kushta tha se nuk isha aq budala si pas tyre, se s'kuptoja gjë. Se kushta tha, tha në panët, do të gjemë, do të gjemë. Do të bini me 10 njerë. Pas ta e jo 10 do mbushe, sa herë do një mene, tha e nuk dhivja. Se kishin kontroluar shkrimet të burë. Shkrimet të tua. Unë janë dhe sot jam plak në qikë. Du të domë për atë punë, nuk dyshoj shumë të kjeri ju. Edhe kisha marrë dhe në domë një njëri që thoshtë e unë s'kam për fleo, s'kam ashtu. Narsim, hajtë Allah, huri dyshoj këtu i thashtë. Që të bëjmë, vetëm për natë në kemi. E kishë bërë që aqafin e për të mbuluar një organ. E ka takuar më brapa? Jo, më kishë kërkuar njërë. Edhe i thoshtë e troqë. Edhe unë e kuptoj se nuk është trimëria jo, po është njërë është ngulmim në të keqen dhe dyta ata din që e kanë prapa ta pushtetin, që i kanë parë sa trima që në tjo. Mhm. Kanë vetë dijen që ne e kemi prapë. Më tha njerë njeri për një qytet që unë e dua shumë. Na morën në qytetit, dhe shumë, mirë, po i që kishë në kryet qytetit. A i vetëm që nuk vishte kapotën e komandantit në Labinat, a i që i tyre. Ku shua morë, dhe jo, kini tojnë, dhe ku të vejë më shumë, a i dhe shumë. Jo, mërë thasë, dhe shumë. Gjithi natin nuk e kishte se pse që e një që nuk e donin. Po sepse sheshet të ndërtimit nuk i ndani me këta tjerë. Shkotë më beti. Ke një të libri jo të fundit, Renga e Gurit. Ke një poezi të frumëzuar nga një popullore lave, Trëndelina Tharë. Dhe më kanë prekur shumë vargjet e fillesa. Kur të vijë vdekja, do t'i themë më pritë sa të vijë mikja të më mbyllë sytë. Dhe pastaj i vazhdonë poezia jote. Qubë lullja veslarë ku e kam mikën e parë, buzë qesh për të mos qarë, mikja Trëndelinë e Tharë. Je tretur si hije hëne, më dhëmbe, mikja më dhëmbe, buzë qesh për të mos qarë, mikja Trëndelinë e Tharë. Daut, je futur në një moshë ku fillojnë ëndrat. Ëndrat i ka pasur të jetën të mirë. Bile ato që më kanë gjetur, i kanë pasur siç më kanë gjetur. Gjithsesi është mosha më e bukur, 23-24 vjeç,
është, do më thëmë... Shka kam një... Një poezi nga ato që më gjetër një blok të vogël. Se blokun e madh e kisha... Isha munduar me atë papjekurin e kohës, jo, të kohës time, të moshë. Ti shisja si poezi të Bajronit, të Gëtës, kështu, dhe kishin portretët. Në ke, ke, që në salara da. E shpirin të këtë lidur, dhe ta, dhe i kuptoni mi ato punë. Po, një mik Tiranës, që kisha në Burrel, më thajnë ditë, mos më shiko mua të vdekur, dhe se më vure ferën. Se u tregova një ëndër, çaketi, dhe një, që kisha në kradje, më ngritë që në më njësë, se shkruar. I që më i thesha, ata vudallë gjithë mija, shu shqetson të ju nuk flasë. Nuk i shqetsoja. Bile duke shë me i urtë se shduaj për shokët. Kurse komanda thoshtë e kjo ishte gërsirë, nuk e di, ko e gjeni në të egrën e dhe duke. Kishin vatën Gusmarsi, duke kishin parë malet të fandaksura dhe. Thanë, kjo do jetë copë shkrepi këte. Dhe më thash, një gjë që ndodhi vërtet. Vide bunë basë me ca janë në Gjermanisë. Bëhet kështu, ma, si thash se zbëhet ashtu. Po unë nuk isho ëndrat me simbole, i thash, jo pa pash gjarë, për do më ndodhe. Po. Nuk u hynë pjesë atyre, janë më të zotë se unë, i thash, po, kam parë gjera që më ndodhe në... Erdi ora 10, erdi gazeta. Pa dhe këtë që ma kanë thënë, do të mirë, i thash, unë ku i gjithë, unë jam me ju. Ishte ta mëmaje që të rëllonë, këtë i ranë si shkretë. A më pashneri, mos më shiko mua të dekur burrejt, apo në t'i gjoj, të një do më shaj, se më le këtu, tha, po mos e budala i tha, se më shikoj halët e mija, nuk shikoj të një. Andrat nuk mi anda nga të kuptimi që për mua, gjysë ma jetës është të ndër, po tani, në bare se që ndër ke, unë mund të kemë pas. Një të dashur, një që e ke dashur dhe që burgu të ndërpreu mundësin për ta propozuar, për ta... Njëra është atje, më ajo Trëndelin e Tharë është njëra, e kam takuar për një shekull. Po më vjen mirë që me desha shumë sa nuk e thash tot. Se ndjeja që s'kisha të ardhë vetë. Të ndimoj letërsia ta suportoj e burgun? Ka ndimoj shumë. Të pare që më ndimojnë që janë ata që më dhanë jetër. Se mëma ime mbahej me nam në krahin, por të qarë me ligje. Bile një nga këta domodekët më të shëndosh të regjimit, kishte shkuar në ditë të ndihë në fshati, po si duhet e prekte ligjërimi grave labet. Kish mbushu syta i qësh kjo mërë, qësh kjo mërë, registrojnë mërë. Dhe i vajtë një nga këta dërbutit, a është e jemi fila. Po dhe tjetë të drejqit me të birin më të regjistrojnë se që ka pasuri kontare, ta mua më njëtë mishtë. Aja është kur qanë të drejtë e malet, po qanë të në shtëpi. Në hekura nuk ku përlot një herë. Dhe që të burgosën dhe vlajnë bas të jetë? Po, pas me, u qemi kam të tërë. U në shanë Burrel 20 vjetë. Dhe Burreli ka qenë... Do... Ta një ata që kishin pushtet në tere, thoshin do të dërgojnë Burrel që të mos shosh as diell, as shi, as bore dhe drejtë kishin. Të burgosurit që kanë qenë në Burrel dhe në kampe, thonë që Burreli ishe një tmer i vërtet për para kampe dhe... Burreli që tmerë se nuk ngopesh as me ajro. Binte gripi, si vjetë dhe ikte pas 10 vjetë, dhe qarkullon dhe në përdoma. Se s'kishtë nga vinte. Edhe gripi nuk dilte dhe t'jashtë, jo ne. Tani këta pushtetarët e tranzicionit tonë të pambarur, sepse u vjen turp të apërdojnë Burrelin, unë se marvesh. Unë nuk them që të thonë ju që keni qënë në Burrel, ndo të bje me gjunjë, jo mërë la, të bje me gjunjë, atyre e gjera e që besojnë, jo ne. Po kur ata që kishin pushtetin, thonë Burgu, miron, që Burrelit, ti qke, ti e paskulaqas, ti e more me qelë sandorë, nuk dole as malit. Pushtetit, pëse nuk e përmënd Burrelin, të pak të si që përmënd ato, që përmënd ato tjerë. Ja, dhe thonë, të sparë që të merë, sparë që vërtet, që galeri, si Sinai, dikursh. Ato kushte kështë. Unë kam qenë në galerin e të përndjekur e mbi të përndjekur në sparë, 3-5 ka qenë. Atje ne i thoshim vagonit anije, se ishte ujë deri këtu.
Edhe shkonin ata që si pas operativit zonës që të kampit ishin më të pa rehabilituash. Atje kam qenë. 20 vjet. Jo, një vit kam qenë atje. Jo, e kam lanë 20 vjet në Burrel pas. 20 në Burrel. Kur do na pres dytë nuk do ta në Burrel pastaj. Vetëm kur u prish perandorin. Sa muaj më pronë këtu në Tiranë se kishin hapur një zyrë përkthimesh këtu edhe që në ankor ata që merrin përkthimet. Kishin marrë ata të Burrelit në dërgonin gjëra të mira ata. Këta zin shqip se kush janë zeur me atë. Ka vetëm një njerëz nga ata, dy që janë liruar. Tjetër dhe duhet që janë liruar. Tjetër mënore dhe do sa. O meta si morgë vetëm atë. Ashtu kisha dhe mbiem. Edhe vjen ditë komandanti. Po atëre kur që e legjendisur pushtetit, binin njerës normal dhe komandant, nuk qërë më ata që tërfullonit. Edhe i shkreti kam vajzën të shte për ekonomi. Do mjafsh të sa. Në këto se po përkëthejmë ekonomi në Amerikanit. Edhe tezat e Galbrajtit që ti këti ju. Unë së të kam dhënë një komandantit të shonë. I përzura këtë drejtnit e mi, të shte. I përzit atë arohit. Edhe i ipja fashikuit. Erdhe i ditë të dhjo. Se sështë më të një dhe mund të flasë për të, po pajem. Po mirë më rëpur, tha. Mos ke bënë i drejtni i ti, tha me këtë, tha, se është e pa mundur e dhe. Se ishte ajo nivelit të dhënave ekonomike të Amerikës për vitet 8, 6, 7, të dhënë të fund. Edhe thoshte që minimumi jetik është kaqë. Ata i se plëtson që 30.000 dolarët. Ata që plëtsojnë këto, nuk paguajnë për shëndetësi, nuk paguajnë për këto, nuk paguajnë për këto, dhe po që se nuk vedet e 13-ta, marrin dhe ajt sa duhet për të plëtsuar 13. Sa bin 13.000 dolarën, dhe shumë mi po, dolarin këtyre dërzezve që kishin njerës jashtë, se unë i kisha në botën tjetër. Ua këthyen me një paket partizani, edhe shumë nga ta e këthyen mrapë, shumë dhe druat atë shkartë, sepse i këthyen dolarët mrapë. Ishte Qiriako Mihali, drejtori një nga ta të kooptuarit. Ishte drejtori Bankë Shtetit, aji. Edhe në të shë, ta janë dolarët e Qiriakos, a ju pëlqenë, së pëlqenë, në dobej, dola, na plasë e shpirti, të shë një shkodranë, ne flëmë jashtë, e hamë kashtë, të shë, e ti pa, dek nuk në leot, mos të qeshim. Se shkishe si të mos qeshe, të një, dolari reali ishte 1500 ca lek. Dhe ty të ipim 800 lek, një paket partizan. Vërtetësh, ke edhe një për nënën këtu një, e ke shkruar në korik 2020, do më thënë në bazë vdekjes së saj, urata e mëmës. Mëma për ty çfarë ishte? Jetë. Jetë. E kishte zemrën sabota më lumë madhe, jo se që mëma ime, për të thash. Ne të gjithë meshku që rritja jo, ankohesh, për shdo gjë. Unë 10 vjetë që i ka dhe nga fshadhe nga shpjegjan, po ata qenë më të rritur, atë qenë më bërtisin. Se është e vështirë jetën mali. Ajo që vuajti të gjithë atë zëzët, nuk kuan kua njërë. Po i shprejte në ligjet e saj, lahtare, i kam këtë roman në fundet. I kem bajtë shënjim? Kam, sa gjëra. Po më janë prisho të kasetat, se kisha e dy kasetat saj, ato posu përdëruar shuë, u shojt ka i shëriti. S'ke mundur të bësh digitale? Ja, si bërët. Jam gjysë më alfabet në këto punën dhe digitale. Daud, një pyetje të fundit. Kam idenë që ëndrat për mërësit, kur je në burg i ke me krahë të prera, si i thonë. Po ja ke dalë mbrapa të bësh atë që farëndërove, pra, të ishe shkrimtari që dohet të ishe? Shko dhe një kotë, me që më grëmove, një jetus, dikur më tha dhjo, tani sa t'jemi ne, tha, t'i s'ke, asë djel, asë këto, asë ato, asë ato, i bëri gjitha me asë për paraj. Mi po dhe ma që bëhet trip, kur e njësh për murje s'ka nga t'dalë, o do t'i dhe të përsysh, o një gjitha t'a bëjë. Edhe unë në bëra tri. I thashë mërove së to, e unë do t'i bëjt gjitha i thashë. Do bëjt këto, e këto, e këto, e këto, bëra gjera kjo. Gjusë më më ka ndalë, gjusë më s'ka ndalë.
se nuk jam profeti i zonat i vështirë. Do për shkriptarën, e thash. Që si kam njeri u borç. Mund të dalë një smak, fizikisht i thash, po kështu jo, aj, sa kam, do mbetë e thash. Se nuk shoj njeri në ndër unë, i thash, si komandant i juaj. Pse e vrapa, pse e për. Mi për një moment, do të qustë e pej. Po mua tha, si do më përshkruash, po u bërë. Si që jam, aty të kam letë fare. Si jam, tha, s'ka ku të zërqeni, i thash, nuk mundohem fare. Edhe më erdhi keq se gjeta. Kur ndodha. Duke u shpejtuar shumë për të arrestuar një armik tjetër, kishë rënë nga ura me gjithë gazën e dekës. Nuk arrestova unë, të kuptoj. Po kam shumicën atyre shënimeve që kam pasur, i kam trajtuar dhe bile, ti ke drejt që nise me atë kontraversin se mua dhe pandemia që tërëmi miletin, mua më ka bërë mirë, si duke të thasë kam qka dhe këjse është likur e vjetër, edhe duke mosu pjekur me shumë shok tani që të hanë, ato mua betet, mua më ftojnë si gajdezhi dhe kërë më ftojnë shokët, më ftojnë për dëgjua për të mënë që po thonë, a i se plasëm për të qeshur. Edhe kam bërë një 4-5 libra në kohën e pandemisë. I kam bëllë, kam botuar vetëm këtë, kam me një 4 tjera pa botimat, po gjitha për adhët i botaj. Se jemi vëndi vetëm në botë që autori paguan për të botuar, nuk e paguan njeri. Dhe pash njëherë sajtën e Ministrisë Kulturës, gjithë fondat e Ministrisë Kulturës hargjoshin për të bërë projekte, për gja pilon që lamarinisin e gja sulon opinga gjion, nejse. Nuk qatë se më ndejën se më takon mua, ka njërës për para meje që mund t'im bëjë Ministrija Kulturës. Në fakt, unë kam parë... Në një dyherë që më shpallën fituse, dhe aje që më nëzërën grua, zë unë e di që se fitoj. Herën e parë, thanë, pra të shënime nga shkollë e partisë. Unë kam në faqin e parë dhe një shënim atje, në klapa, si aje Britaniku i thotë tre veta me përjashtim të qenit, pa logaritur qenit, dhe 5 tablo që mund shikua dhe si një roman. Edhe kështë lërësuar komisionin, mi pasi duke së kështë qenë kryetarit. Kryetarit që nga këta që besojnë se kush e ka themeluar demokracinë, jo vetëm Shqipëri, po dhe në Amerikë. Edhe vajti kryetari më rëllua, po më njoftuan mua. Dhe mirë që më njoftuan që fitove, edhe dola që s'kisha fituar të nesëme. Po e këthyë edhe në atë informacionin që dhanë, e se, unë thashe, unë këta më kanë bërnderë, unë me shokët se të rëjë, më kanë bërnderë i thashe, të bëjë 600 faqe e se, unë që në kam si bjelinë, s'ke i thashe. A, ishtë roman. Kurse herë në dytë ishe një përmledhe me tregimesh edhe vetë ministresha, do e fiton qymën e parë për të regjime e novele, filanë. Të nesë me ndollit njëri nga ta që bënin skenarët e Kino Studios Shqipërere. Grua tha, pse e bënë këtë, këtë të bëjnë të rjetë, dhe i thashë, atë kanë bërë të partë të tyre. Unë gëzojnë që s'ma japin, i thashë. Dhe rëmojnë për miqë kështu këta që janë me biznesë. Gjithësi, unë mendoj që letërsia është një diçka që nuk ka nevoj për shmime, për të mbetur në kohra. Sa do shmime të javësh, po nuk pati produkt brënda. Nuk më thonë letërsi burgu për këto, se i thash njëri të pëse i thonë letërsi burgu, i thash, a koma do nga përndik një, po pëse të asë është përndik. Letërsia është, i thash, që shkjo e burgu, ose e bloku, ose atë. E vërtet. Mund të shkruan të romane një antarë i biros politike, po të qenë të bukura për letërsi, që letërsia është, që letërsia e biros politike. Shkruaj që kohë dhamë në qështë dhe sa vepra, si më hapë më ndasë. Dere a isa e i kishtë, i thashe, më tha, ato nuk qenë, dhe qenë për që zërbalit të komitetit qëndrore. Po shkruaj a i Pasternaku, që antarë i biros politike, të bashkinë sovjet. Daut, të falenderoj që ishë sot në mua. Faleminderit. Bërshkullis a plos të tani, nuk besoj të të zëmëruar në daj që në shikoj. Jo, ishte një biset që vërtet e kisha knajsi të bërnim bashkë, në bas 20 sa vjetës. Nga unë ke një lutje, po që se të shkruajnë ata që i shikojnë, thuaj, ma prishi të mamë emisionin a i, apo jo, thuaj, të marrë zhvrejtë. Faleminderit. Faleminderit dhe juve që në ndojët, natën e mirë.